Beriu i Kosovës së 11 ditë i barikaduar, shpërthime me shok bombë sonte të Krujvit Takut, ndodhe dhe para ekipit të RTK-s. Ambasadorët e shteteve të BE-s adoptojnë tekstin në lidhje me liberalizimin, kosovarët udhtojnë pa viza nga 1 janari 2024. Ministri i shtetit që se ka njohur Kosovën Dendias, thotë se dialogu duhet të vazhdoj, palët duhet të zbatojnë marveshjet. 80 milion euro marveshja grantit për implementimin e shfrytëzimit të energjisë diellore në ngrohje qendrore në Prishtinë. Të ndërruar shikues, mirëmbrëma. Rashka e Serbisë ishte vendi kryesor ku serbët e Kosovës deri para pak javësh i regjistronin veturat me targa ilegale. Por kjo është ndaluar pas një marrëveshje ndërmjet Kosovës e Serbisë në Bruksel, nën insistimin e bashkësisë ndërkombëtare për ta shtyrë afatin e konvertimit të targave. Ekipi i RTK-s ka qëndruar në këtë qytet të Serbisë. Qytetarët para kameres nuk kanë folur, por jashtë saj tregojnë se me asnjë makinë nuk mund ta shesin e as ta ngasin jashtë territorit të Kosovës e Serbisë. Kjo vetur me targa KM po pret që disa ditë të kryej procedurat e regjistrimit në një qendër të regjistrimit të automjeteve në Rashk të Serbisë, por ajo nuk mund të pajiset me një stikers të ri për vazhdim të regjistrimit. Sipas kushteve të reja të përcaktuara me marrëveshjen Kosovë-Serbi dhe një vendimi të evidentuar në Gazetën Zyrtare të Serbisë me numër 13522 të datës 6 dhjetor 2022. Këto vetura mund të pajisen me një policë valide të sigurimit e cila ju vlen për Serbi, por nuk mund të vazhdojnë regjistrimin e as nuk mund të kalojnë në shtete tjera të Ballkanit përveç në Serbi dhe në Kosovë. Kemi ardhur këtu në qytetin e Rashkës për të parë nëse është duke u bërë regjistrimi i veturave të cilat janë lëshuar me emrat të qyteteve të Kosovës dhe është duke u respektuar apo jo marrëveshja nënshkruar mes palës serbe dhe asaj kosovare para disa javësh në Bruksel. Qytetarët e aspronarët e kontrollave teknike në Rashkë të Serbisë nuk pranojnë kurse si të flasin për televizionin e Kosovës. Jashtë kamerave kanë treguar se targa të reja nuk jepen e as pranarët nuk mund të bëjnë shitblerjen e automjeteve e as të udhtojnë me to jashtë territorit të Serbisë dhe të Kosovës. Po ashtu, nuk mund të marrin targa të reja nëse ndodh që të humbasin targat e vjetra. Një nga udhëheqësit të një qendre të kontrollit teknik i ka ofruar ekipit të RTK-s një email që ata kanë pranuar nga Ministria Punëve të Brendshme e që lidhet pikrisht me këtë çështje. Ju njoftojmë se në kontrollet teknike që janë të autorizuar për lëshimin e stikersave të regjistrimit, duke filluar nga data 7-12-2022, nuk do të mundsohet zgjatja e regjistrimit të automjetit për automjetet që kanë targa me emërtimet e qyteteve dhe komunave në territorin e Kosovës. Thuhet ndër të tjera në njoftimin që kanë pranuar nga Ministria e Brendshme e Serbisë pronarët e kontrolleve teknike në Rashk. Ndërkohë, ekipi ka kërkuar të marrë më shumë informacione edhe në qendrat e tjera të regjistrimit. Në një nga to, jashtë kamerës janë shprehur se po që se do të flasin për një media të Kosovës, do të kenë probleme. Targat dhe librezat e qarkullimit të automjeteve, përveç në qendrat e kontrolleve teknike në Serbi, lëshohen edhe në stacionet policore. Objekti pas nesh është stacioni policor këtu në Rashk. Ne kemi pyetur aty nëse mund të vazhdohet regjistrimi apo mund të merren targa të reja për veturat të cilat mbajnë emrat e qyteteve të Kosovës si KM, GL, PR e të ngjashme. Mirpo këtu nuk kanë pranuar që të prononcohen. RTK ka pyetur edhe në Ministrinë e Brendshme të Serbisë për këtë çështje. Mirpo as atje askush nuk është përgjigjur, ndërkohë në një qendër të regjistrimit të automjeteve në Preshev, thonë se nuk kanë pasur asnjëherë kërkesa për të regjistruar vetura me targa që mbajnë emrat e qyteteve të Kosovës. Sa kosovskim tablicama, to jest vozila sa Kosova, još uvijek nismo imali slučaj da radimo, uglavnom su tu lokalna vozila i ljudi iz okoline. Ndryshe, veturat me targa serbe mund të regjistrohen në cilin do qytet të Serbisë, në qendrat e kontrollit teknik të autorizuara për lëshimin e stikersave. Kur jemi të vendimi i qeverisë për targat, mund të thuhet se qysh prej atëherë, serbet morën shkas për të krijuar tensione në veritë e Kosovës. Suspendimin e Nenad Gjuricit, i cili kishtë refuzuar të lëshonte fletë qortime,
e morën shkas tjetër për t'i lëshuar institucionet. Edhe sot, sërbet janë jashtë institucionet dhe në bashkërëndim të plot me Vučićin. Madje janë bërë 11 dit prej se veriu i Kosovës mbetet i blokuar nga 8 barikadat e vendosura nga grupet kriminale sërbe. Shpërthimet e kopaskoshme janë dëgjuar për gjatë rrugëve të veriut. Një shpërthim ndodhi sot edhe ndërsyt e ekipit të RTK-s. Një shpërthim tjetër i fuqishëm në orët e mesditës ka ndodhur në lagjën Kruj Vitakut në veri të Mitrovicës. Ky shpërthim ndodhi derisa ekipi i RTK-s po qëndronte në këtë lagje për të raportuar mbi situatën e sigurisë atje. I shpejt ishte reagimi njësi speciale të Kosovës, e cila filloj me njëherë kërkimin se nga cila shtëpi u hodh mjeti shpërthyës e kush e hodhi atë. Por qytetarët shqiptare sërb që banojnë këtu po kujdeset policia Kosovës 24 orë, ata po vazhdojnë të jenë pothuajse në çdo cep të veriut. Qa e këni puta që shinja që ka inja? Ma dje dhe kujdesin dhe tyre nga banorët shqiptarë nuk mungon. Banorët e Kruj të Vitakut shërbejnë policët me gjërat ndryshme ushqimore. Pa morë prasysh ta shpet një për shumë vetën pak ma sigurt, pak ma mirë, se kemi qenë pak si të neglizhum, nuk kemi posi apërsin dhe institucionet të nëse kemi posi atë dohet, ta shpet shumë që vishka isë për para. Situata në veri po monitorohet edhe nga ajri. Për më shumë se 15 minuta një helikopteri këforit ka flituruar në bikët pjesë të vendit, ndërkohë që në tokë, përveç lagjës së boshnjakve, policë special të Kosovës shien për gjatë gjithë rrugve që të shpien në fshatin Sodol dhe Anasjeltas. Por rruga që të qënë në drejtim të pik kalimit, kofitar në Bërnjak vazhdon të jetë mbyllur tashën 11 dit. Si rjedhoj e kësaj, qarkullimi malrave dhe qytetarëve është i pamundur. Ma djekta të fundit në fshatin qabër të zubin potokut, duhet t'i anashkalojnë barikadat për televizor. Këtu të martën duke i qetësi absolute, base të vetëmi që thujenin këtë heshtje, ishin kjo tuf delesh e kjo gjel. Nuk vreshin pjestar të këforit as të misionit e Oleksit. Në anën tjetër në rrugën që të dërgon në kufirin në Jarin, vreshin pjestar italian të këforit. Nën barikadat të tila, si që është kjo në fshatin e Rudar të Zveçanit të vendosura nga grupet kriminale sërbe vazhdojnë të qëndrojnë tash e 11 dit. Këto barikada tashmë kanë blokuar qarkullimin e qytetarëve dhe mallrave në të dyja pikë kalimet kufitare në Bërnjak dhe Jarinj. Krejt ky blokimi rrugëve e tensionimi situatës ka ardhur pas arrestimit të policit sërb Dejan Pantiç, i cili po mbahet në paraburgim se i dyshuar për sulm terrorist mbi zyrat e kuvendeve komunale zgjedhore në veri. Kryeministri Albin Kurti ka shprehur shqetësimin që Rusia po nxit tensione mes Kosovës dhe Serbisë për shkak të çalimit në luftën e Ukrainë, në kohën kur Beogradi ka bërë kërkesë për kthimin e ushtrisë në Kosovë, ka shkruar mediumi prestigjios The Guardian. Kurti ka thënë se është i shqetësuar se situata tensionuar mund të përshkallëzohet në avantazh të Vladimir Putinit, pasi forcat ruse serbe kanë kryer 104 ushtrime të përbashkëta ushtarake me 2021. Kurti ka thënë se barrikadat në veri nuk mund të tolerohen edhe shumë gjatë, por shqetësohen se heqja atyre mund të shkaktoj viktima, prandaj ka theksuar se kjo është arsyeja pse po veprojnë me shumë kujdes. Zgjidhja situatës vështirë dhe të rrezikshme në veri kërkon durim dhe maturi, ka thënë ambasadori britanik në Kosovë Nicholas Abbott. Përmes një postimi në Twitter, Abbott ka shkruar se është rëndësishme që të jepet kohë dhe hapësirë për të gjetur zgjidhja fatgjata për të mirën e të gjithë qytetarëve. Sipas tij, policia e Kosovës, KFOR-i dhe Euleksi duhet të lejohen ta bëjnë punën e tyre në mënyrë profesionale dhe pa u shqetësuar për prioritetet politike. Në Kosovë ka qëndruar sot kryediplomati i shtetit grek që se njeh pavarësinë e Kosovës, Nikos Dendias. Ajo që u ra në sy mediave ishte refuzimi i tij që të mos fotografohej para flamurit të Republikës në hyrje të objektit të ministrisë. Në takim me homologën kosovare Donika Gërvalla, ministri grek tha se ardhja e tij konfirmon se sa i rëndësishëm është ky rajon për Greqinë. Ministri grek në një drek pune ka pritur edhe kryeministri Kurti.
Për të katërtën herë prej kur mori mandatin, krye diplomati grek Nikos Dendias erdhi për vizit në Kosovë. Mirë po, ministrit grek duket se i pengoi flamuri i Republikës pasi që nuk u ndal për fotografi, siç bëjnë rëndom diplomatë të huaj gjatë vizitave. Megjithatë, pas takimit që zhvilloi me ministren e jashtme Donika Gërvalla, Dendias tha se ardhja e tij konfirmon se sa i rëndësishëm është rajoni për Greqinë. Ndërkaq sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, Dendias tha se vendi i tij e përkrah marrëveshjen gjithëpërfshirëse sipas ligjeve ndërkombëtare në mes të të dyja vendeve. Është rëndësishme nga të dyja palet që të zbatohet ajo që është arritur. Është synimi ynë dhe zotimi ynë që Ballkani Perëndimor në rrugën drejt BE-s të ketë një rrugë njëkohëshe dhe në këtë drejtim përparimin e dialogun Prishtinë-Beograd do të jetë instrumentalizuar në atë drejtim që të promovohen aspiratat e BE-s. Ndërkaq ministria e jashtme Donika Gërvalla e ka njoftuar ministrin grek për situatën në vend dhe aplikimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Gërvalla theksoi se Republika e Kosovës dhe ajo helene në politikën e jashtme janë në një linjë. Bashkimi Evropian, NATO, qëndrim të njëjtë dhe të qartë për luftën në Ukrainë, qëndrim të qartë për zgjidhjen paqësore të konflikteve dhe dialog në vend të kërcënimeve, bashkëpunim në vend të pengesave. Roli i Greqisë është shumë i mirë se ardhur dhe shumë i domosdoshëm në përpjekjet për të ulur tensionet edhe me Serbinë, me qëllim që pastaj të mund të pasoj normalizimi në vend të përshkallëzimit. Shteti grek ka emëruar të dërguarën e posaçme për rajonin, të cilën Ministria e Jashtme e ka mirëpritur duke shpresuar për një bashkëpunim të dendur. Një plagë e hapur për shumë familje kosovare vazhdon të mbetet fati i të pagjeturve. Megjithse është konsideruar si urgjente, deklarata për të pagjeturit vështirë se do të nënshkruhet në janar. Drafti kësaj marrëveshjeje ka ngecur pasi pala serbe nuk është pajtuar me disa kërkesat që ka Kosova. Sa herë që i lidh këtë telefonunë, me djalë unë duket që është i qartë. Acari nuk u zbut për më shumë se dy dekada. Se di ku kemi edhe 1612 vjetë në Kosovë. Bajram Çerkinaj, një nga familjarët e shumtë që nuk di për fatin e djalit të tij të zhdukur, nuk ka shpresë se ky janar do të jetë më ndryshe. Përqesi personave të pagjetur është ngritë, ta thëmë, komplet, plot që po e vi një vetë diçka, për shkak se nuk kanë gjetë gjuhë për bashkë politikorë në Bruxelles. A thonë do të bëhet, do një marveshje për fundimtare. Shumë larg janë prej marrëveshjes. Andin Hoti, kryesues i Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur, thotë se pavarësisht përpjekjeve që të harmonizohet dokumenti për të pagjeturit, pala serbe nuk është gatshme për bashkëpunim. Ne nuk jemi dakordu për termin që është personat të zhdukur me force and force disappearance në anglisht, për shkak që pala serbe nuk hezitoj që më pranon një term tillë. Ne kemi kërkuar që familjet e personave të zhdukur të trajtohen dhe të jenë të mbuluar, të jenë të trajtuar përmes ligjeve ndërkombëtare. Marr parasysh zhvillimet, Hoti thotë se nuk beson se mund të ndodhë ndryshe as në janar të vitit që vjen, ndërsa për këtë draft dokument pritet të diskutohet edhe në Komisionin Parlamentar për Persona të Pagjetur. Gjithë qush, do më thonë, këto do të vinë në kuvend, sepse nuk është puna veç qeverisë, dhe na do diskutojmë brenda e kuvendit, dhe unë jam të prit edhe brenda e Komisionit për Drejtave Njeriut. Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi kishte shprehur pritjet se dokumenti për të pagjeturit mund të nënshkruhet që në takimin e parë të krerëve të të dyja vendeve. Pritjet janë që dokumenti të nënshkruhet në takimin e parë mes krerëve të shtetit që mbahet në janar. Shumë qytetarë teksa kanë marrë disa fletushka sensibilizuese që po i shpërndante sot në shesh klubi Demokracia Konservatore, teksuan se nuk blejnë produkte serbe. Edhe përmes këtyre fletushkave sërish u bëhet thirrje të gjithë qytetarëve që të bojkotojnë produkte të Serbisë. Megjithatë, shifrat e agjencisë së statistikave flasin ndryshe. Sipas një raporti të tetorit, vendi me pjesëmarrje më të lartë për import ishte Serbia me 7%.
Letushkat kanë për qëllim vendisimin e qytetarëve për refuzimin dhe bojkotimin e produkteve sërbe dhe apelin ndaj qeverisë për të parandaluar këtë invazion ekonomik sërb. Disa prej qytetarëve thonë se produktet sërbe duhet të bojkotohen, duke marrë parasysh edhe situatën në veri të vendit. S'ka nevojë mi blej produktet e ty në fare hiç, po kjo popullata jonë duhet më vendisu mi marrë produktet tona. Në përveti jo tash, po kur nuk i kena blej? Se di, dyqysh nuk i preferoj ushqimet e tëna, as produktet, as kur qëpa. Për deri sa një shtet ka okupu me vite tona, ka bo dhe gjenocidi, masakra, çdo gjo, normal që ti du t'jesh i arsyshëm me atë gjak që u derdhë dhe me ato viktima. Ndërsa kryesuesi i klubit Demokracia Konservatore, Abdullah Klinaku, tha se qeveria duhet të marrë vendimet e duhura për të parandaluar invazionin ekonomik të shtetit sërb në Kosovë ose të nisë procesin e reciprocitetit. Të subvencionoj produktet vendore, të shtoj inspektimin e produkteve sërbe që janë në tregun e Kosovës. Si pas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, në një raport të muajit tetor të këtij viti, thuhet se importet nga vendet e CEFTAS në muajin tetor 2022 arrin në 83.2 milion euro ose 17% të importeve të përgjithshme, në një rënje prej minus 7.9%. Vendi me pjesëmarrje më të lartë për import ishte Serbia me 7%. Situata në veri të Kosovës po e sheh, situatën në fakt në veri të Kosovës po e sheh shqetësuese kryetari i Komisionit për Siguri. Deputeti AK-s Beg Berisha ka thënë se barrikadat e vendosura në veri të vendit duhet të hiqen nga policia e Kosovës dhe KFOR-i. Thot se gjendja në veriun e Kosovës kërkon reagim serioz të institucioneve përgjegjëse të shtetit. Deputeti i AK-s Beg Berisha ka thënë se barrikadat e vendosura në veri të vendit duhet të hiqen bashkërisht nga policia e Kosovës dhe KFOR-i. Sipas kryetarit të Komisionit për çështjet të sigurisë dhe mbrojtjes, gjendja në veriun e Kosovës është shqetësuese dhe kërkon reagim serioz të institucioneve përgjegjëse të shtetit. Gjendja vërtet që po paraqitet nga qeveria me theks të veçantë e policisë së Kosovës është ndryshe. Policia qëndrojnë me moral të lartë dhe me përkushtim si gjithherë më parë kur ka qenë në pyetje shtrirja dhe mbrojtja e sovranitetit të vendit. Berisha në një konferencë për medje nga holli i kuvendit tha se popullin dhe policinë e Kosovës nuk e trembin bandat e manovrimet që po bëhen në atë pjesë të Kosovës. Barrikadat e vendosura, po të kishte vullnet dhe guxim politik, do të largoheshin brenda një ore, qysh janë larguar edhe herat e kaluara. Deputeti Berisha, duke adresuar kritika, tha se pushteti ka krijuar një gjendje të tensionimit të panevojshëm. Kjo e martë ka shënuar edhe ditën e 11 të bllokimit të veriut. Edhe ministri punëve të brendshme sapo ka bërë një reagim në Facebook, ku ka thënë se Goran Rakic në bashkëpunim me bandat kriminale të armatosura, po i mirëmban barrikadat që kanë bllokuar qytetarët tanë dhe pjesëtarët e policisë e Kosovës tash e 11 ditë. E vetmja gjuhë që ata njohin dhe trumbetojnë janë vrasjet, ndërsa e vetmja gjuhë që ne njohim është stabiliteti, rendi dhe ligji ndaj të gjithë dhe padallim, ka thënë Sveçla. Ne jemi duke bërë përpjekje maksimale me partnerët tanë për heqjen e barrikadave pa asnjë eskalim të mundshëm, në ndërkohë këta po i armatosin bandat brenda barrikadave. Ndërkohë, Sveçla ka thënë se nuk kanë mbështetje nga qytetarët serb në aktet e tyre kriminale, prandaj tentojnë të friksojnë me trillime për vrasje e për listat e paqena, ka shkruar Sveçla në Facebook. Ambasadorët e shteteve anëtare të BE-s kanë adoptuar tekstin e miratuar në mes të Komisionit Evropian dhe Këshillit të BE-s në lidhje me liberalizimin e vizave për Kosovën. Si pas këti teksti, qytetarët e Kosovës do të lëvizin pa viza jo me vonë se me 1 janar të vitit 2024. Ambasadorët e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian kanë adoptuar tekstin e miratuar në mes të Komisionit Evropian dhe Këshillit të Bashkimit Evropian në lidhje me liberalizimin e vizave për Kosovën. Si pas tekstit të miratuar javën që shkoi, qytetarët e Kosovës do të gëzojnë lirinë e lëvizjes në zonën Schengen, paralelisht me funksionalizimin e sistemit informativ evropian ETIAS, por në çdo rast, jo më vonë se më 1 janar të vitit 2024. Me miratimin nga ana e ambasadorëve, tani mbetet që këtë vendim mbi liberalizimin e vizave
ta votojnë dy institucionet kryesore, Parlamenti Evropian nga njëra anë, si dhe Këshilli Ministrave të BE-s në anën tjetër. Me që institucionet evropiane po hyjnë në periudhën e pushimeve të fund vitit, votimet në parlament dhe në këshill pritet të ndodhin në fillim të vitit që vjen. Më pas, vendimi në fjalë publikohet në gazetë zyrtare të Bashkimit Evropian, me që rast konsiderohet i plotfuqishëm dhe vetëm pritet data implementimit të vendimit për udhëtim pa viza për qytetarët e Kosovës. Komisioni për ekonomi ka miratuar strategjin për energji vetëm disa ditë pasi e njëjta mori aprovimin në qeveri. Miratimin e saj e kundërshtoi partia opozitare PDK. Ministrja e ekonomisë Artan Rizvan Olli foli për strategjin dhe raportoi për zbatimin e ligjit për komunikime elektronike. Ajo tha se po zbatohet projekti kode që mundëson monitorimin e brezit frekuencor dhe krijimi rrjetit për hulumtim. Ligji për komunikime elektronike është zbatuar në përgjithësi bazuar në kornizën e BE-s në masën prej 80%. Kështu u shpreh para Komisionit për Ekonomi, Artane Rizvan Olli, ministre e ekonomisë. Ajo tha se është nënshkruar memorandumi për shërbimin 5G me Shqipërinë dhe memorandumi i roamingut për rajonin e Ballkanit Perëndimor. Me 13 mars 2013, qeveria ka miratuar politikat e sektorit të komunikimeve elektronike, agenda digitale për Kosovën 2013-2020. Gjatë gjysmës së parë të këtij viti 2022 është përgatitur dokumenti i ri i politikave sektoriale, agenda digitale e Kosovës 2030, e cila shumë shpejt pritet të procedohet tutje për miratim në qeveri. Tani së fundmi është miratuar plani i ri kombëtar i radiofrekuencave nga ana e qeverisë tani më është në procedura për aprovim në kuvend. Pas këtij raportimi me kërkesë të shefës të grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, komisioni vendosi që Rizvan Olli të raportoj edhe për strategjin për energji. Rizvan Olli tha se me këtë strategji, synohet të zhvillohet një sektor energjetik i qëndrueshëm integruar në tregun panevropian. Dokumenti që e kemi paraqet një balancim të mirë në mes të kërkesave të qytetarëve, nevojave të sektorit, si për energji, për siguri të furnizimit, ashtu edhe për të pasur një sektor energjetik më të pastër në të ardhmen. Ju naftoni për debat, për analizë, për diskutim, në anën tjetër, kolegë e subjektit na propozojnë me procedurë të jashtëzakonshme, futje në randite dhe të përcjellin për kuvend për seancën e nesërme apo pas nesërme. Prandaj edhe qëndrimi jonë do të jetë kundër. Strategjia për energji 2022-2031 mori shumicën e votave të komisionit, por u kundërshtua nga Partia Demokratike e Kosovës, duke u vlerësuar si dokument i dëmshëm për qytetarët. Është nënshkruar marrëveshja grantit për implementimin e shfrytëzimit të energjisë diellore në ngrohjet qendrore në Prishtinë në vlerë prej 80 milion euro. Me këtë projekt, Kosova bëhet shteti i parë në rajon për përdorimin e kësaj teknologjie inovative që mundëson mbledhjen e energjisë diellore gjatë verës, ruajtjen e saj e me pas përdorimin për ngrohje qendrore gjatë dimrit. Energjinë diellore Kosova do ta shfrytëzojë për ngrohje të kryeqytetit. Një nismë e tillë u nënshkrua gjatë ditës nga ministri i Financave Hekuran Murati me përfaqësues të BE-s dhe Bankës Gjermane për zhvillim. Projekti në tërsi pra shkon në vlerën në mbi 80 milion euro dhe si qeveri kemi arritur pra që me mbështetjen e qeverisë gjermane për mes KfW sigurojmë një grant në vlerë prej 31.6 milion euro nga korniza e Ballkanit Perëndimor Investive, po ashtu kemi siguruar një grant prej 21.5 milion euro dhe pjesa tjetër pra që po ashtu do ta nënshkruajmë sot është kredi me kushte të favorshme nga Bershi. Përfaqësuesit e vendeve donatore të këtij projekti thanë se po e sjellin teknologjinë e re në Kosovë. Ne po mundësojmë që ta pastrojmë furnizimin me energji, sidomos tani që ka ndikuar agresioni rus në Ukrainë. Këto projekte do të kenë ndikim afatgjatë. BE-ja mundëson 75 milion euro mbështetje buxhetore për Kosovën. Kam kënaqësin që të përfaqësoj sot Gjermaninë në marrëveshjen financiare për këtë projekt për Kosovën. Është lajm shumë i mirë për një hap përpara. Është mirë për këtë fund vit dhe kërkesë shumë e madhe dhe i përgëzoj gjithë partnerët kosovarë dhe ndërkombëtar për këtë bashkëpunim. Ne kemi punuar në këtë projekt në 3 vitet e fundit me Bershin dhe e dim që nuk ka qenë e lehtë,
Të gjithë dim që po ndajmë këtë projekt me qeverinë e Kosovës dhe me kolegët e Bergjit dhe të tjerët të Bashkimit Evropian. Projekti ngrojës qendrore në vlerë investuese prej 80 milion eurosh para shëndërtimin e një impianti diellor, i cili shfrytëzon energjinë e diellit për ngrohje, e po ashtu zgjerimin e rrjetit të ngrojës qendrore, duke i siguruar qasje edhe rreth 38.000 qytetar. Pas marveshjes për kredi për ngroje djelore në komunën e Prishtinës, unë nëshkrua marveshja për instalimin e paneleve solare në dërmjet komunës e Prishtinës, KFV-s dhe Termokosit. Aplikimin ngroje solare pritë të filloj në janar të vitit 2024, fillimisht në dy lagjet e Prishtinës, e pastaj do të ketë zgjerim edhe në pjesët e tjera të qytetit. Projekti u vlerësua me i madhi në rajon dhe i dyti në Evropë pas Danimarkës. Arbëria dhe Tophania do të jenë lagjet e para të kryeqytetit që do të furnizohen me ngrohje solare nga viti 2024. Kjo do të mundësohet me instalimin e paneleve solare pas nënshkrimit të marrëveshjes ndërmjet komunës së Prishtinës, Termokosit dhe Bankës Gjermane për zhvillim. Është i pari i këtij lloji si projekt pro ambiental i ripërtërshëm në rajon, i dyti në Evropë vetëm pas Danimarkës. Po them që ne jemi në një pozitë ashtu të mirë me bë këtë leapfrog, e thrasin anglisht, me ka përcy proceset ashtu të vjetra të mëshme në proceset të reja. Ky është njërin nga projektet tona më të mëdha në Evropë. Jemi të kënaqur me këtë arritje, por nuk do të jetë lehtë. Gjatë dy viteve të fundit kemi bashkëpunuar shumë me komunën e Prishtinës dhe ngrohtorën Termokos. Ky projekt do të mbrojë ambientin dhe shfrytëzimi i saj për qytetarët do të jetë shumë i përshtatshëm. Kryeshefi i Termokosit Fisnik Osmani tha se me këtë projekt do të shtohet kapaciteti i ngrohjes prej 50%. Viti 2023 do të jetë kryesisht viti i cili do të merremi, themi ashtu, me çështje administrative, ndërsa planifikohet që fundi i vitit 2023, fillimi i vitit 2024 të fillojë tamam implementimi i projektit në teren. Projekti si i tillë është kompleks për shkak se është natyrë e re, themi ashtu. Impianti energji solare parashihet të ndërtohet në dalje të Prishtinës apo në afërsi të Obiliqit, ndërsa gypi kryesor do të bartet deri në lagjen Arbëria në Prishtinë. Sot u mbajt mbledhje përkujtimore për gazetarin Milaim Krasniqi, i cili vdiq para pak ditësh nga një sëmundje e rëndë. Aty u tha se me Milaimin iku një gazetar i mirë dhe veprimtar i vlefshëm i sportit. Drejtori RTK-s Shkumbin Ahmet Xhekaj tha se zëri kumbues i Milaimit do të mungoj dëgjuesve të Radio Kosovës, ndërsa familjes dhe kolegve do të mungoj përjetësisht prezenca fizike. Në ambientet e kinemas ABC në Prishtinë, RTK ka organizuar mbledhje përkujtimore me rastin e ndarjes nga jeta të gazetarit, komentatorit sportiv, redaktorit e punëtorit shumë vjeçar të Radio Kosovës, Milaim Krasniqi. Familjar, koleg, miq nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia nderuan gazetarin e njohur Milaim Krasniqi. Drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit të Kosovës, Shkumbin Ahmet Xhekaj, tha se ky është një nga momentet më të rënda si drejtori i ri i RTK-s, pasi që sipas të parit të mediumit publik, nuk arriti ta njohë Milin më shumë dhe të mësoj më shumë nga përvoja në karrierën e tij të gazetarisë. Patyshim që ky është një nga momentet më të rënda për mua si drejtori i ri i RTK-s, pasi që nuk arrita që ta njohë më shumë e të mësoj më shumë nga ai, nga ajo që ai realisht ka fituar që atjetës e ti në karrierën e ti si gazetar. Premtoj ma dje se do të kthehej e do të bënte për raportin mojor, do të përkatiste edhe programin festiv, ma dje do të bënte edhe vlerësimin e performancës së kolegve. E pritëm, por erdi vetëm lajmi i hidho për një kjenë amshim. Puna e madhe dhe profesionale që ka bërë shumë vjet Milaim Krasniqi, i njohur si Mili, është vlerësuar lart nga kolegët e RTK-s, por edhe nga kolegët e tjerë përtej Kosovës. Duke dashur ato, unë dashurova Kosovën më shumë. Kur më thonë për ta për Kosovë, sinqerisht, nuk e ndroj pasin e botët. Në emër të familjes Krasniqi, të pranishmet i përshëndeti vajza e Milit, Arnisa Krasniqi. Ajo mes lotëve falenderoj RTK-n për organizimin e kësaj mbledhje përkujtimore, derisa shtoi se është krenare me veprën që la pas babai i saj.
Ngushëllimet e njerëzve që të njohën, të respektuan e të deshën fort, por na rikujton çdo ditë çfarë njeriu me vlera humbë. Një baba, bashkëshort, vëlla, koleg, gazetar shembull. Indjeri ndroi jetë të premte në Francë, ku kishte shkuar pak ditë më parë për trajtim mjekësor, pasi ishte diagnostifikuar me kancer. Milajm Krasniqi u vlerësua si zëri ikonik i radios, derisa pas vetës la një arkiv të pasur me komentime të ndeshjeve sportive, por edhe me udhëheqjen e shumë emisioneve e spektakleve argëtuese. Një gjykat në Gjermani ka dënuar me burg një asistente administrative gjermane, cila kishte punuar për komandantin e një kampit përqëndrimit, ku ishin vrarë rreth 65.000 njerëz. Ajo është dënuar për veprën bashkëpunim në vrasjen e më shumë se 10.500 njerëzve. Gjykatës i ka thënë se ajo ka qenë plotësisht në dieni të asaj që po ndodhte në kamp. Ish asistentja administrative Irmgard Fürkner, tani 97 vjeqe, e cila kishte punuar për komandantin e kampit nazist të përqendrimit, është dënuar për bashkëpunim në vrasjen e më shumë se 10.500 personave. Me që ajo, në kohën e kryerjes së krimeve, ishte 18 apo 19 vjeqare, ajo është gjykuar në një gjykat të posaçme për të mitur. Irmgard Fürkner atë bot ishte punësuar si daktilografe në Stutthof dhe aty kishte punuar prej vitit 1923 deri 1925. Fürkner, si e para grua e dënuar ndër dekada për krimet naziste, është dënuar me 2 vjet burg me kusht. Edhe pse ajo ishte punëtore civile, gjykatësi është pajtuar se ajo ishte plotësisht në dieni të asaj që pëndolte në kamp. Kur ka nisur gjykimi, ndaj saj në shtator të vitit të kaluar, e akuzuara kishte ikur nga shtëpia e përkujdesit ku po qëndronte, por që ishte gjetur nga policia në një rrugë të Hamburgut. Gjykata ka vendosur që të mos publikohen pamjet e të dënuarës për të mjegullohen. Besohet se në kampin ku punonte Irmgard, në kushtet të tmerrshme kanë vdekur rreth 65.000 njerëz, duke përfshirë të burgosrit hebrenj, qytetar polak jo hebrenj dhe ushtar të kapur sovjetik. Në kampin e përqendrimit në Stutthof, që ishte ndërtuar pranë fshatit Stutthof, që ndodhet në afërsi të qytetit polak Gdansk, ishin përdorur njësër mënyrash të tmerrshme për t'i vrarë të burgosurit dhe mira janë vrarë në dhomat e gazit nga qershori i vitit 1924. Këtu kemi përfunduar të gjitha informacionet për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.